Do të shohim rezultatet e ndeshjeve të javës së 32 të Superligës së Kosovës futboll. Po e shihni në ekran Besa Feronikeli 1-0, Prishtina Drenica 0-2, Trepça 89 Istogu 2-3, Hajvalia Vllaznimi 2-0, Kosova Drita 3-0 dhe Trepça Ferizaj 2-0. Nuk ka kampion edhe më tutje. Feronikeli është i pari me 66 pikë, me përparësi shumë të madhe, sepse 3 pikë ka më shumë se Besa që është e dyta. Prishtina është e treta me 55, për të vazhduar e qetë Hajvalia, Kosova e Vushtrisë, Trepça 89 Istogu dhe Drenica. Dy vendet pra janë Drita dhe Vllaznimi që shkojnë në barazh. Nuk dihet e para do të shkojë Drita apo Vllaznimi, kurse nga liga largohen Trepça e Ferizaj. Këto ishin pra rezultatet e kësaj jave. Në studio do të filloj me njëherë me opinionistin ton me Arsim Plepollin, sepse ndërkohë po presim edhe mysafirë të tjerë që vinë dhe arrinë. Nga Gjakova sot do të flasim një pjesë të madhe edhe për klubin futbollistik Vllaznimi, sepse pothuajse gjithë java shkoi se çfarë ndodhi atje për të kuptuar se çka u bë. Natyrisht në këndin tjetër janë kolegu Beram Shala dhe Ismail Kazumi. Përshëndetje edhe ju. Atëherë. Për 3 muaj të plot, 16 javë ka mbetur edhe një javë dhe përfundon edhe ky kampionat. Na duket se tani kur shohim se sa ndeshje janë zhvilluar, atëherë shohim se është një prej kampionateve më të dendura të zhvilluara kohën e fundit. Po kjo si reflektoi te klubet e organizimi edhe natyrisht edhe te futbollistët. Po e kemi përmend shumë herë në studion këtu që është ndër kampionatet më interesante pas luftës. Ku shihet se deri në xhirën e fundit nuk dim se kush do të bëhet kampion. E pam sot me fiturën e Besës, e bën që kampionati të jetë sa më interesant deri në xhirën e fundit. E vlen të cekët Feroniki Lipret Prishtinën, e cila është një Prishtinë thuajse në rëmje ndukje, nuk po zhvillon lojë, e cila humbi nga Besa, humbi edhe nga Drenica. Nga Drenica. Që e ka të zakonshme humbi nga Drenica, po, do të thoya nikso kushte dhe rrethana. Po Feroniklin e pret një lojë kisha më thonë me vështirë se Prishtina. Prishtina nuk ka çka të humbë deri në xhirun e fundit e dimë dhe renditjen në tabelë është e treta, nuk ka kurfar shanse. Ndërsa Feronikli ka bënë ndoshta pak më trond. Po Feronikli duhet të përgëzohet se Prishtina nuk po kalon në një formë shumë të mirë. Dihet që këto xhirot e fundit nuk po zhvillon ndeshje të mira, kështu që presim një lojë shumë interesante në xhirën e fundit. Por i vështirësohen rrethanat Besës që shkon në lojën e fundit ta zhvillojë në Gjakov, ku ndoshta Vllaznimi piksonon që ti iken me fitore dhe të përplaset me eventualisht me Flamurtarin. Po sigurisht se po Vllaznimi do të shkojë të zhvilloj një ndeshje të jarktoj të gjitha pikët, ku nuk do të ketë kalkulime, po e shohim që edhe Vllaznimi po kalon në një krizë, nuk është ai Vllaznimi që jemi mësuar po edhe më herët, i kemi po edhe më herët që i kanë disa probleme, i kemi po shkarkimin e trenerit Gjenc Hoxha, shkarkimin e emrimin. Prandaj e kthyn prapë futbollistët, kisha pas qef mi përgëzu gjithë që e mbajtën fjalën edhe shkuan deri në fund. Besoj që Vllaznimi duhet të mobilizohet sa më mirë. Nuk besoj që mund të ikë barazhit, se kemi këtu diferencën e pikëve veç Drenica edhe Istoku i kanë shpëtuar nga barazhi. Mirë. Kështu që Drita dhe Vllaznimi do të jenë barazh, po mund të ketë vetëm një ndryshim. Nëse Drita humb, atëherë Vllaznimi fiton do të del vendin e 9, Drita do të del vendin e 10. Ose eventualisht me humbjen të dy ekipeve, atëherë do të mbetet njësoj dhe do të përcaktohet. Nëse mesin kështu siç është, do ta shohim edhe tabelën Flamurtari dhe Gjiloni. Qose mbet edhe atje kanë mbetur edhe një javë të zhvillohet. Edhe atje kanë mbetur xhiroja fundit edhe këtu. Atëherë do të takoheshin Vllaznimi Gjiloni edhe Drita Flamurtari. Tëra kjo që e tha nuk e mora pyetjen. Ky kampionat kaç i dendur të luhet shtunat, mërkuret, premte, dillet, hane, të martet e tjera që tham se u realizuan, u zhvilluan 16 javë. Këtë si e përballuan futbollistët e Kosovës? Ky nivel i cili është shpesh kemi thënë se kanë pikën më dobët forcën fizike. Po sigurisht se po, na duke marrë parasysh që koha nuk na premtoi javët e para, atëherë ngarkesa shumë e madhe te futbollistët. Futbollistët nëse luajnë siç e përmendit ti, tonet, mërkura apo dille, atëherë është ngarkesa shumë e madhe. Kemi parë edhe shumë klube që kanë mësuar me lojtarë shumë lëndime, i kemi parë edhe trener këtu që kanë pasur shumë ankesa. Kjo ndikon sepse përgatitja fizike tona nuk është edhe aq e fort që kisha me qujt me ekipet evropiane apo disa ekipet që janë Shqipëria apo të Ballkanit. Pse kjo ne lodhemi më shpejt, ha? Po lodhemi më shpejt edhe ne e kemi një tempo shumë atë varfën se ekipet tjera që jemi mësu mi po. A gjem shiet që e kena një tempo shumë atë ullët, që sot e poam një luj
ku e pon Veronik Libesa, kisha dosh mi përgzu një stadion i stërmbushur, atëherë edhe Vullneti është më i madh, një loj shumë e mirë. Kisha pas qef që me pas soma shumë kësi loj, po edhe të ketë soma shumë fizikos edhe të ketë të kemi lojtor ma tre gati fizikisht i knaqim ata publik. Në një fjalë mund të jemi të knaqur me kampionatin me rrethana të cilat u zhvillu ky kampionat. Deri më tani është ndër kampionati që mund të theksohet ndër më mirë. Mirë shumë. Do të kalojmë në punktin tjetër. Atje tani do të shohim se çka mund të ndodh, si mund të përcaktohet kampionati në fakt kampioni sepse ka mbetur edhe një javë me fitoren e sotme. Skuadra e Besës tani bën edhe ajo një hap tjetër dhe barazohet sa i përket golaverazhit me skuadrën e Hajvalis, qoftë shënuara si vendes, qoftë shënuara si mysafiri. Po e marrim 3-3, ha. E tani. Ka mbetur të zhvillohet edhe një ndeshje. Nëse eventualisht skuadra e Feronikelit humbet, çka ndodh bëra? Nëse skuadra e Feronikelit humbet, atëherë do të kemi. Pra kur barazohen me pikë. Barazohen me pikë nëse fiton Besa në Gjakov ndaj Vllaznimit. Hipotetike po flasim që të dyja pikë të fituara ndërmjet vete janë të njëjtë. Nga 4 pikë kanë fituar Feronikeli në duelet me Besën, 4 pikë ka fituar Besa në duelet me Feronikelin sepse të dyja kanë nga një fitore dhe një barazim dhe golaverazhi është i njëjtë, 3-3. 2-1 ka fituar Feronikeli në Skënderaj, 1-0 Besa në Pejë dhe 1-1 kanë luajtur ndërmjet vete. Kjo i bie se do të kemi një ndeshje suplementare për të përcaktuar kampionin. Sipas nenit 58 të propozicioneve të garave, ku thuhet se plasmani në tabelën shtesë, kur përcaktohet se kush bie nga liga apo hyn në ndeshje suplementare, përcaktohet pas mbledhjeve të pikëve të fituara në ndeshjet e ndërsjellta. Plasmani më të mirë siguron ekipin se i ka fituar më shumë pikë. Pra tham se të dy skuadrat kanë nga 4 pikë. Më pas, plasman, nëse ekipet kanë fituar numër të barabartë pikëve, atëherë plasman më të mirë do të ketë ekipi i cili ka gol diferencë më të mirë në takimet të ndërsjellta, atë kjo tham se është e barabartë 3-3. Nëse edhe gol diferenca është e barabartë, atëherë plasman më të mirë do të ketë ekipi i cili ka shënuar numër më të madh goleve si mysafir. Edhe kjo është e barabartë 3-3, gjithçka është e barabartë pa ndonjë përparësi por. Nëse edhe në këtë mënyrë nuk mund të vërtetohet plasmani, atëherë zhvillohet ndeshje ndërmjet ekipeve të interesuara dhe atë. Një ndeshje në fushë neutrale nëse janë dy ekipe, në këtë rast janë dy ekipe, pra, që e cakton komiteti ekzekutiv, e nëse pas 90 minutave rezultati është i barabartë, dyja nga 15 minuta penaltit, nëse janë më shumë se 3 se dy skuadra. Çka ndodh nëse çdo gjë është e barabartë? Domethënë penaltit gjithsesi si duhet të përcaktohet. Nëse, por është një rast interesant. Nëse numri i nevojshëm i ndeshjeve, kjo nuk hyn shumë në punë këtu, por nëse ekipet e theksuara në alinet paraprake arrin marrëveshje ndërmjet vete në vend të zhvillimit të ndeshjes ndërmjet tyre, mund ta përcaktojnë kampionin me short. Por nëse pajtohen që të dyjat, jo njëra. Nëse pajtohen të dyjat. Por ndryshe këtu janë kombinim edhe duelin ndërmjet Dritës dhe Vllaznimit, që e përmendi Arsimi më herët për luftë për barazh. Nëse Drita barazon, nëse Drita barazon me 89 xhirën e fundit dhe Vllaznimi fiton ndaj Besës, atëherë Vllaznimi do të kalojë në pozitën e 9, Drita do të mbetet në të 10-ën, për shkak se do të kenë pikë të barabarta dhe në duelet e drejtë për drejta Vllaznimi ka fituar 4 pikë kundër Dritës, Drita ka fituar 2 pikë. Në xhirën e dytë kanë luajtur 0-0 në Gjilan, në xhirën e 13 Vllaznimi ka fituar 1-0 në Gjakov dhe në xhirën e 27 ose 8, po më duket kanë luajtur 1-1 në Gjakov, që vije Vllaznimit këtë fituar 4 pikë ndaj Dritës, Drita 2 ndaj Vllaznimit dhe në rast të pikëve të barabarta atë Vllaznimi ka rënë në pozitë 9, Drita mbetet në të 10-ën, përkatësisht i bie që Vllaznimi të luajë me Flamurtarin ose Fush Kosovën në barazh kurse Drita të luajë me Zilanin. A pse sa është e thjeshtë, duket e komplikuar por shumë e thjeshtë, sepse propozicionet e garave çarçojnë gjithçka, po jo. Patjetër që po. Mirë, faleminderit. Pra ka mbetur edhe kjo të nderuar shikues të zgjidhet çështja javën e fundit. Tani unë do t'i falenderoj mysafirët që erdhën sepse nuk është lehtë vjet nga Gjakova në studion e radio televizionit në Stinim, gjithatë është në rrugë. Faleminderit. Mirëmbrëma Gencoja, kryetarin e Vllaznimit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Xheraj, kapiten i Vllaznimit. Çka thot Gjakova sot pas se humbi? Nuk e priti mirë. Po, natyrisht se nuk e priti mirë. Na ishim vedishim se kemi një takim shumë të rëndësishëm dhe të i pas parasysh të gjitha problemet cilat nga përcjellën kohën e fundit, e dishim se nuk do të jetë lehtë, mirë po ishim të gatshëm që përkundër gjitha problemeve bëjmë gjitha përpjeket që të nxjerrim një rezultat pozitiv i cili na garanton largimin prej zonës ekipeve ku qyqojnë në barazh. Lojtorët bën gjitha përpjeket, mu më thonë se kanë bën një loj jashtëzakonisht mirë, kemi kriju raste që nuk mojnë mën asë në takimet në Gjakovë, raste më të shumëta edhe 100%,
Mirë po... Fati ndërje nuk e donë? Jo vetëm fati, por edhe ajo, si më thonë, dopsia e cila në ka përcjell, po thuj se gjatë gjithë vitit, mos efikasiteti, bani që, në më thonë, La pasoja në ndeshën e sot me ajo që në klytit mërkurën? Po natyrisht se ka lonë, sepse na prej ase dite nuk kemi ushtru, nuk kemi ushtru, edhe kanë qenë vërtet disa ditë shumë intenzive, me shumë garkesa, me shumë tensione, edhe thash unë jom që di që futbolistët me gjitha ta kanë gjithë forcë me të rëgu një angazhim edhe një loj jashtë zakonisht mirë po vendosit, thamë kështu, ajo, thash dopsia, mos efikasiteti, po edhe një kosisht edhe cilësia ekipit e valisë. Qka ndodhi rrëth vlaznimit, aj po e marim tani një avë ma herët, sepse Xhanafida diku ishte tek vushtria kërëjt e tjere në fundet, por natërrisht edhe një varë probleme është tjera të cilat ju kam përcilët, ose kur u grumbullu në gjithë shka dhe pastaj përciti, humbet nervat ju, humbet nervat futbolistet, po kush humbi ma për para, shtabit teknika po futbolistet, kujt i bënd depresion? Po kështu, na 15 dit, më thonë, para takimit me 389, të e pas parasysh sepse po afrohet fundi kampionatit, edhe nga përvoja në viteve të kalume, edhe të pas parasysh që mas përfundimit kampionatit është shumë shtirë me gjithë ndo një antarët kërësis, futbolistët për shdo ditë pysnin për pagat, do më thonë edhe për obligimet, premijat, kontratat, cilat obligime i kish kërësia. Na patëm një takim me kërësin, ku nuk u pa, si më thonë, ato shenjat që do të kenë mundësi të i sigurojnë ato mjetët, sepse thonë që na jemi të bo për pjekje mirë, po shumë shtirë ka marrë dhejtë ajo, edhe kur atë e kuptun futbolistet, atërë situata, si më thonë, u kesu, edhe futbolistet kërkun që e caktohet një afat i caktum prej 15 ditëve për para dhe thamë se nese nuk i kryjnë obligimet kryesia klubit, më thonë, qatë vendim të futbolistve e kemi përkrarë dhe na, shtabit teknik, edhe e lajmërum kryesin, më thonë, e lajmërum kryesin, rrëthati vendimi, edhe thamë se nëse nuk kryen obligimet, na nuk do të luim ndeshin me 389. Mirë po ndërko, mas disa dite, të pas parasysh, si më thonë, fatin, situatin, gjitha to, gjana e ndryshum vendimin edhe për hirë, dhe më thonë, edhe të qytetit, edhe të klubit, edhe futbolit, prum një vendim tjetër, thamë, na do të luim, na nuk do të mungohem ndeshe, mirë po kemi një kërkes tjetër, të rrishemi nga gjitha borgjet që i ka klubin ndaj nesh, edhe shtabit teknik, edhe futbolistet, mirë po nuk dojmë po asë një antartë kërësis përveç personit zyrtari cili duhet t'i kryin ato obligime, ato formalitetet rreth takimit. Edhe kjo, si me thonë, iritoj shumë kërësin e klubit, e cila, edhe sikur se edhe herave tjera, gjithmonë jo në përbomje komplete, edhe pa prezencën tonë kanë bajt një takim edhe në më thonë kanë pru vendim që të shkarkojnë. Gjenci, tani po më qëtë dikune një temë tjetër, por nuk kësha dashën dhe shra dhe shumë të flasë, sepse shumë ke hezitu të shkësh në vlaznim të përmash. A thuk të o kanë qenë? Shka që të tuja? Ke ditër si cilë është situatën në vlaznim? Nuk e kom ditë, thëmë dreden. Kom pas shpresa që këtë vit do tjetë shumë më ndryshe, të më thonë, kom marrë me shpresat e mdhaja, mirë po për fatë të keshin, të më thonë, jam zhgëny shumë, jam zhgëny nga njerëzit, një numër i vogël njerëzve, se unë pjesën matë madhe të njerëzve aty që kanë punu në klub e kom njoftë, mirë po, të më shtu, të gjitha vendimet
e kryesis i kanë pru, 2-3 vet i kanë pru, asnjëherë rrallëherë kryesia ka qenë përbërje komplete, edhe nuk kemi marrë të mbledhje, domethënë sikur se është zakon çdo javë të marrë mbledhje të analizohet. Pak a shumë, kjo ka qenë pretesa jote që ti të shkosh në Vllaznin. Sepse te kanë lutur për shumë kohë. Te kanë lutur për shumë kohë, sidomos pas periudhës së luftës, ku më tepër ke punuar në futbollin Pejan sesa në atë Gjakova. Po, po është fakt që çfarë. Mirë. Xheraj. Për vjet me radhje në mesin e Vllaznimit. Gjithmonë Vllaznimi disi ka nisur, hajde të themi me probleme, pse jo, sepse duhet të flasim, se duhet të flasim haptazi. Vllaznimi nuk ka pas mundësi të shkojnë përgatitje. Vllaznimi ka pas probleme me tubimin e bërthamës e parë futbollistëve. Vllaznimi ka pas probleme me prurjen e trajnerëve, me shkarkimin e tyre. Ka ndodhur mes kampionatit, ka ndodhur gjatë kampionatit. Mandi nuk e harroj asnjëherë edhe flakareshën që e mori Ibrahim Domi. Çka po ndodh Vllaznim? Pse vjet për vjet zhagiten ose si thosh përsëritin këto situata? Po kjo është problemi që na ka pasur prej fillimit të kampionatit edhe si vjet edhe çdo vit tjetër. Prej momentit kur jam unë në Vllaznim vetëm në kohën e Nikiesit ka qenë pak më rregull për gjona financiare. Edhe ka pas edhe fond lehtëror më shumë. Ndërsa prej këto vite të tjera nonstop jemi përballë me të njëjtat probleme. Edhe për arsye kjo që ka ndodhur këtë javë që u përfol shumë, ka ndodhur jo vetëm se ka ndodhur këtë javë problemet, po këto janë kohën prej fillimit të kampionatit. Edhe masanej kjo ka qenë fundi ku ka mujt me ndodhë kjo problem. Edhe kjo i në kontë pare e mrumë edhe më retë kryesia që mundet me ndodhë se na edhe në fillim të kampionatit kundër Prishtinës në ndeshjen e parë që kemi pas, ka qenë i njëjti problem. Plus, tu e di që s'kena marrë asë përforcime, në kanë hikë lojtarë, në kanë shku në botën e jashtë me jenë martu, asë një përforcime nuk e kena marrë. Tu e pas prasysh edhe që kemi shumë lojtarë të rinë ekip, u pri që suksesi i klubit nuk ka më qenë 2-3 pozitat e para. U pri që ne kemi luftuar për ekzistencë, to e pas parasysh fondin e lojtarëve që e kena. Po kryesia e ka pas arsyeshme që ne nuk kena sukses. Unë mendoj që suksesi është shumë i mirë në krahasim me fondin e futbollistëve që e kemi. Çfarë statusi ka klubi? Është publik, është privat? Është publik apo privat? Apo gjithçka varet nga komuna, nga të ardhurat që i merrin i thithin nga komuna? Apo ka edhe të ardhurat të tjera? Jo, vetëm prej komunës. Ata nuk kanë bërë në sponsor në esen që i kanë dimu klubit, vetëm tyra që kanë nërë për i komunës, kryetoria që i ka jo. Kryesisht komuna? Kryesisht për i komunës, po se u formua dhe kuvendit zgjedhor, vitin e kalume dhe kryesia ka dorë për i kuvendit zgjedhor. Unë edhe unë i kom qenë pjesë atë në ledhe kër u formu kuvendit. Gjere, si me ndonë se mund zgjidhet kjo situatë që Vllaznimi një herë për gjithmonë të stabilizohet? Stabilizim në sport nuk ka, gjithmonë janë ato selimet e të tjerat, por pikpami, material pikpami të rrjedhshmërisë do të thoja normale, pa këto probleme që të mos pritet si mundën mund zgjidhet? Vetëm duhet marrë një sponsor që është i qëndrushëm, jo vetëm për afat shkurt. Një sponsor që i lejohet, nështë edhe pak më ia mundsu atinë që të ketë ose pak interes në stadion, po, që me mujtë me investuaj në klub, se për ndryshe që sa vide, po... Qëka në nënkupton kjo me investu në klub? Me investu në infrastruktura, por në futbolist? Edhe në futbolist, edhe në infrastruktur, se ne jemi edhe në pak të pranimit. Ko gja shumë është, edhe aty, ko gja shumë. Po, vetëm a i fitëm për futbolist vetërinu, ne pëthëm a i do të me pas interes pak me investu në klub, se... Sot është një gjendje shumë e keqë ekonomike, nuk vjen kërkush marrë në klub me gjujtë pare, si për shumë të qysh ka ndodhë me rastin e Nikiesit, ose Afrim Këpus ka majhët, edhe shumë e shumë sponsor tjere që i nxorë në për ekipe tjera, kanë thonë shumë pare në fund një ndalë zhgënymi, kanë fitu vetëm një kupë edhe... është interesant, Gjakovë ka shumë interesim për futbol. Gjakovë e jetën për Vllaznimin. Unë e menoj që... Si nuk mund të zgjedhët një mënyrë tjetër e financimit, për shumë, në përmjet biletave, sepse 5.000 vetë, 6.000 vetë, ato me gjitha të jenë një akumulimi pareve të mjaftushme për të qunë fond një sezon. Po shumica dhe... Dogët atë qëmë 5.600 vetë, po shumica hynë edhe pa fare. Pa fare, se kushet e fështira jenë që dikush vjenë hynë aty edhe ka që me po Vllaznimin. Edhe unë e menoj që vetëm Gjakovë një në vetën futbolist për në Kosovë. Genci, ka thyrje, ka thyrje në kryesi, apo është ajo unike? Shetu që ka të ndime, shetu që ka mbajtje anë, nuk ka strategji, mungon homogenizimi tyre? Po, angazhimi. Fakt, angazhimi, dar unë jam që 46 vjetë jam në futbol. Emrin Vllaznim e ke? Emrin Vllaznim, po, edhe në burëm se jam, kom qenë, edhe jam pjesë e një klubi shumë të madhë.
thonë, një ekip me renome, ndër ekipet më të mëdha në Kosovë. Mirë po, thash, 46 vjet i kom bo, kom pas rastin me punu me lloj-lloj kryesish, mirë po, nuk mendoj që deri me tash është kryesia më e dopt, tham shto, kryesin cilët kanë vendosë tash 2-3 vet, se asnjëherë në përbamjet komplete nuk kem mujt me nuk kem mujt mu mledh, edhe thash, e dobat e pa përgjeshme. Ata krejt kohën, më thonë, janë arsëtu se nuk pëmujim, nuk kem mundësi, na vetë nuk mujim me investu, edhe se na kishim dhonë dorheqe, mirë po nuk ka kush mi marë. E une, tash sonte në qëtë emision, më thonë, du me dhonë një lajmë shumë, menaj shumë të mirë për gjithë dashamirët e futbolit në Gjakovë edhe në Kosovë. Ka interesim njerëzve. Baba e Ragip Gjaka, baba i futbolistëve Granit dhe Taulant Gjakës, pastaj treneri mirë njohur edhe futbolisti, ish futbolisti i Bayer Leverkusenit, Klaus Topmeller, një bashkëadvetor, Shkelzen Goshi, i cili është menager edhe jeton në Gjermani, kanë shprej interesimin për me financu në klubin futbolistik Vllaznimi. Kontaktet janë vu me njerëzit kompetent, është saktu edhe data e takimit, do më thonë, me njerëz kompetent, të mështu me konkretisht me kryetorin e komunës, edhe kanë shprej ata gatishmërinë që me investu në Vllaznim. Më thonë, mendoj që është një lajmë shpresë dhënës. A e kush zonë do kush? A e kush zonë do kush atë investitorë? Nuk e di unë, ato rreth aty në, do më thonë, procedurëve ato, ata është që është i aty në, po vetë fakti që ata kanë shprej interesimin, do më thonë, shumë. Shumë interesant, është Vllaznimi. Kur flasim për Vllaznimin, atërë për para në dalin shumë emra eminent të futbolit, jo vetë ditë e sotme. Duke një surprizën në Brovinës, e deri të Besnik Hasi. Është një plejadë e futbolistëve. Ardian Kozniku, Besnik Hasi. Tash, unë e shumë e tjerë, tash e mora si të fundit, unë. Të parin e mora Zenunin dhe të fundit e mora Besniku. Natërishë se ka në mesin e të një janë vargohën elitar. Ajde tash, po marim, po themi edhe Kozniku, po themi edhe shumë të tjerë, të cilit ka ndalë ka Vllaznimi. Ja kësha bu. Qka ju shtyri juve më këthy, a ju kam premtu, që do t'i merë një gjitha obligimet, mas ju këthy të zhvillu të këndeshe, ta shtu preta dhe baroshe. Po, shumë pytje me vend, edhe është mirë me spivu edhe opinionit. Që ju u këthy të pas një problemi shumë të madhatere, qka ju shtyri që... Ata uvesia kanë qenë vendosën, edhe si duket i nati kryesori, dhe më thonë, i nati i dy individve, ka qenë Gens Hoxha. Edhe ata kryesia klubit, 4 vet, 2 dit e 2 net kanë përnu për me bind lojtarët, për me pranu, kanë përdojrë loj-loj shantajës e metodas për mu këthy lojtarët. Pa ty? Pa mu, po. Mirë po, lojtarët kanë qenë vendosën edhe kanë thonë se pa treneri nuk këthehem na. Une, atë ditë që më kanë shkarku, une kom shku të nesërme në ditat e caktune ka qenë për stërvitje, kom shku, jëm përshëndet me futbolistet, edhe jo kom dëshëru, i kom falendëru për bashkëpunimin që i kena pas, për punën që i kanë bo, për angazhimin, edhe për sjellet që i kanë bo. Edhe i kom uru shëndet edhe suksese në jetë edhe në karierë, edhe një kosisht i kom thonë se ata tash janë të vetëdijshëm, edhe duhet të binë vendimet vetë, jëmë përshëndjetë edhe kom shku. E tash, mas qësoj, agim, se më duhet të spjegoj, mas kësoj ka intervenu një zyrtar i lartë i klubit, në mëndonë cili pak kohën e fundit nuk ka qenë i kyqen përshka këto obligimeve, Valen Luka, edhe aji ka kërku prej me të bojmë një kompromis, edhe une, më tonë, kom pranu kompromisin, edhe a i ka kërku që edhe kryesia të mbet aty, unë nuk ka problem, na vazhdojmë punën tonë, edhe qatë moment që unë e kom pranu,
ai ka kërku që bisedojave me futbolistët, i kene tjera dhe futbolistët. Ju jeni edhe trener në shtabin teknik të reprezentacionit Kosovës. Jeni njëri vë cili tri herë radhës e bëni kampiona dhe pejmë, besër. Jeni njëri me një bagazh ko gjatë madhë dhe futbolin e Kosovës. Tani nuk e di kjo kryesi, është e vetëdijshme kënde ka trener, apo nuk e di. Por, si i përballu të gjitha këto akuza që ndërkohë u dhanë nga kryesia e klubit futbolistik? Për shembull, ajo që duhet ta citojmë, thotë, për këto 88 vite, ky klub kurrë nuk e ka përjetuar atë që e përjetoi të mërkurën në 27 maj. Kjo ditë do të hyjë në histori si dita më e turpshme e këtij klubi. Çan këto akuza kastronda? Po, Agimata është deshtë me një farë mënyrë me arsituat pa aftësinë vetë dhe pa përgjësinë vetë të cilën e kanë tregu gjatë gjithë vitit. Unë thash ata disar thëshin që na kishim dhonë dërheqe, po s'ka kush e merë klubin. Dhe nuk di ata kum pa unë edhe në komunikatën që e kanë rëshu mas takimit aty thuo që ka, do më thonë, përzirë dhe të politikës dhe gjonave tjera. Une, me një takim, na kemi pas para ndeshës me Prishtinën, se si që dini, na para fillimit të gjysmë sezonës dytë, kemi pas një periodë 5 mujoshe pa pagesa që kena punu në për shi, në për borë, në për lëqë, edhe asë kush nuk u ardhë në klub. Parë rrimë kena punu, edhe vetë fakti që ato e këmë thonë edhe kryesisë, na sot kemi fillu kampionatin edhe përfundum kampionatin, udhëtësia nuk ka qenë në gjendje me në siguru trenerave, ka një por trenerka. Nuk ka qenë në gjendje me siguru 13 lejtarve, sot asaj dite nuk kanë trenerka. Në analizët përjafshme vjen kryesia? Jo, analizat përjafshme nuk kena pasë. Nuk kena pas, njëherë jena mbledh në fillim, edhe mo nuk kena mbledh. Takimet tjera kryesisht kanë qenë biseda në për kafene. Robert, në momentin kërë keni marrë ju vendimin që nuk do të këthejeni pa trenerin, ju ka shku mendja që e keni vun rrezik klubin? Po njëve në ka shku mendja, po nuk në ka shku mendja që kryesia nuk e vendos qash kushtimir që mësë më këthuj trenerin. Kërë në e dim se nështëta ka dhe raste, po në nuk më po kur asë në rast që një trener më shkaku 3 gjiro para kampionatit, të vëdi që nuk mundet ndoshta gjithë dhe trener tjetër me ardhe dhe me përkrubin pastaj në gjendjet më të mirë sa që është që tash. Edhe kena mendu që është ma e mira me këto që e kena njësë dhe me përfundu dhe në fund, masi që vetëm këj mu i kemi në njoftë edhe e kishim sënimin ku e kena tash që me mbet në ligë. Edhe e ka qenë vendimi jonë, i gjithve, komplet. Edhe pastaj na kemi prit përgjigje që mësë të ndryshojt dishka njështë edhe ata ju ngut, pa kanë morë veprime të gushme përshkak nervozës a ku e dion, edhe njështë që do të qëtësua situatë edhe do të këthejmë me lujtë. Mirë po, ajo nuk ndodhe edhe ndodhe shka ndodhe, vetëm kisha me cekë aty që ngova që nuk ka ndodhe kur në histori, është vërtet që s'ka ndodhe, po na edhe në ligën e dytë... Ndodhe për herë të partë ishka? Jo, kjo është herë dytë, se na edhe në ligën e dytë nuk kemi shku me lujtë për kupë. Atër, edhe atër kanë thonë është beprim politikë, po kur një komunikat nuk këllëshu. Atër në kanë përshëndet gjithë, në kanë thonë mirë keni bo që s'keni shku me lujtë, ndërsa tash loja u lujtë, vetëm për s'kemi lujtë lojtarët e ekipit parë, edhe tash të delë komunikat që s'kanë dohtë kur, a maherët u konë shumë mirë për s'keni shku. Po, për thëtë edhe për juve e juve, thëtë që është një turpë ka që ma thëtë që nuk ju lanë as Erenik as Dri. Ashtu thojnë, po na qëta se njërë t'u e jena që kena lejtë komplet, kena lujtë në ligën e dytë. Që s'kena se kena baktiz asë njërë një klubin, e kena një vetën fajtor, edhe kena... Po mirë, jo, me këto deshtë të hapi debatin, a jënë tërheq këto akuza, a jënë tërheq këto fjallë që jënë thonë? Sepse tani jeni, që të themi, të reguluar, u të i kalu situata ma e fështirë, tani të dy palët edhe kryesi, edhe shtabë edhe futbolet që të gjithë duhet të orientohen të mos e pësoj klubit, por të mbetet në Superligë. Agim, ata vetëm një detalj, me thonë që Roberti në është të aharoj me tërgu, kur i kanë bo pytet ata që a do një klubin, jo? A do një klubin? Kanë thonë të apo, lojtarët. Ate më, do më thonë, doj me dojnë me lujtë. Mirë, kanë thonë këta, a dojnë ata antarët e kryesis klubin?
Kam thonë po, atëherë nëse dojnë, në tërhiqen, në tërhiqen që na përvim për luim. Dhe dhe me thonë, aty ndjet dashuria për klubin, por prap po them është për këqardhje, bisedat të cilat i bojnë jo vetëm të studio, por ku do tjetër, gjithmonë për vllaznimi, për problemet e njëjta, për problemet e njëjta, për punët e njëjta. Pse kjo ka shumë? Po kjo është se, nështë une për menej, që është të asë një kryesi nuk vjen me plane a fatë gjatë, ndoshta në klub. Ndoshta edhe jënë tim për njëmë për një kuj që më kun pjesë. Pa, mund të ndryshoni dishka. Ose nuk kanë mundësi edhe ata vetë, sepse une me një anë e prapë, edhe pse ne kanë akuzu kryesia shumë, une prapë edhe nuk i lo fajtore ata, se edhe pse i njo, kanë shumë edhe problemet vetë, ndoshta. Mirë po, problemet që ndrënë se ne nuk kemi faj. Nuk kemi faj se për njeve është... Ato caktohet bugjeti. Edhe ne jetojmë për i futbol. Këni kërku mbi bugjet? E keni ditë bugjetin? Ja, kemi qeve që duhet mi spjegu. Po. Ja, me thonë, e jo, si me thonë, shere i ka plas atë moment kur une i kom publiku borgje që i ka klubi ndaj shtabi teknik edhe ndaj futboleze. Qa të i ka plas shere? Se për ndryshe, me siguri kishin vazhdu që ashtu ata. E, tash ju ka ardhë rona të në, edhe kanë thonë që jo, nuk janë që ato borgje, nuk qëndrojnë ato, a ato urnoni... Unë brim një pytje që s'po muj pa jam buagin. Në fillim start sezonit, e kemi pas djetë kryetar në komunës Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, ka jep shumë premtime. I kemi pa në televizionit që keni majtë shumë levje. Ato premtime, asë Mimoza nuk ja odha juve? Që i pomë edhe në për media, i pomë edhe në për gazeta, shumë premtime, që do tjetë me regu vlaznimit, do tjetë në ndryshimi vlaznimit, pëse gjithë mu vlaznimi, sërtë fillon me probleme. Mimoza, nuk jo dhe ato premtime që i mbajti? Qërë, na para fillimit, që se gjusëm sezonës dytë, duhet pasë parasyshi, kanë qenë 5 mujë në pytje pa pagu, kryesia, shtabin teknik edhe futbolistët, edhe faktis se kemi pas vendosës që mos luim kunder Prishtines, takimin e parë, kemi pas një takim të kryetarja komunës, edhe ka qenë takim bukur i gjatë, edhe në bazë, në takim, më thonë, na kemi informu nga ona jonë, personalisht une, rrëth të gjitha, do më thonë, problemeve të cilat në kanë përsel dhere atyre. Edhe ajo të e po ato, si me thonë, fakte, cilat, si duket, ata njerëzit që është deshtë mja përsel, nuk ja kanë përsel që është duhet, edhe naturisht që ajo ka edhe obligime tjera, ajo në të mledhe të krysë, në të mledhe në kuvend komunës, ku kanë qenë edhe nën kryetari i klubit, edhe sekretari i klubit, edhe zyrtar tjertë të komunës, në të mledhe ka kërku që urgent të mbahet kuvendis gjithor edhe të zgjidhet udhësia re. Sepse ka po që, në më thonë, ka probleme, nuk ka komunikim, nuk ka afërsi, edhe duhet dikush me ardhë. E ka thonë, në më thonë, tro që ka thonë, mirë po ajo ka hasën në veshtë, shurdhët të njerëzve të cilat e kanë mojtë prapë qatë opozita edhe nuk kanë bo asgjo ma tepër për përmjësimin e kushtëve. Këtë të minat qonë që të propagojmë, të ndimojmë të gjithë se qëllin e mënyrën e vetë vlaznimin, sepse vlaznimi prapë mbetet me ju, me ne, pa ne, prapë ajtë do të jetoj, prapë ajtë do të zhvilloj për përmëndarin, por jënë sinjalet qarta se atje diska nuk është puna, Amir. Jënë sinjalet qarta, do të thotë, vitin arshëm, kur pritët të inkuadronë edhe skuadat në Liga Evropiane, vlaznimi mund të betet shumë prapa, edhe shumë qka tjetër, i kënë mundësia për qenë të amon klub, ashtu si duhet, apo jo gjerë? Po unë menoj që ndërta, si pas asaj fjallës popullorë, që thotë gjdo e keqe, ka kanë i të mirë. Menoj që ndërta kjo e keqe, që kanë dodhë, ka me pas në mirën për vlaznimin edhe, që shë tha dhe treneri, nështë baboj futbolistëve, nështë a investon klube, jenë interesimet e mëra, dhe mendoj që kjo e keqe, ndërta e qelë sytë dikuj, pësën dikush, mirë po klubi nështë a hesë për para, edhe është një mundësi e mirë që mu organizu edhe mos me pas më probleme. Mirë. Keni edhe dishka tjetër që ju ka me të shtu me rak, të thoni? Sepse doli tjetë ne e vlerësumë që një prej kampionateve matë mira. E vlerësumë që një kampionateve matë mira. Unë mendoj që ka qenë një ndër kampionatet matë mira,
Tani probleme ka edhe vetë Federata e Futbolit e Kosovës, sepse edhe ajo nuk është ngritur mirë në atë stadin ku mundet me ndihmu edhe klubet, sepse aty këtu lindë edhe prej Federatës ndonjë injekcion, por të gjitha ato janë kur të pranohet Federata, atëherë mundet të ajo kështu mirë të përshpejtuar ose ad hoc se thuhet ta diku ta rregulloj pak situatën që është e mirë. Gjemë në soj përket onës të onë, jemi në dispozicion, jo në dispozicion. Unë edhe ditën e parë kërë marrë në Vllaznjemi, i këmë thonë që unë jam gjenë në dispozicion 24 orë. Mirë po, ajo nuk ka ndodhë me pjesën tjetër, dhe më thonë, onën tjetër kryesis. Shpesh as telefonat nuk në kanë qu, nuk janë lajmru, i kemë kërku me muj tonë që të vinë para futbolistëve, bile të paraqiten aty 5 minuta dhe të tregojnë që jemi të bo përpjekje dhe sepse na jemi të jetu në Kosovë, dim që gjithë ka probleme në gjitha ekipet, mirë po asnjëherë nuk ka ndodhë, thash edhe në ekipin e Vllaznimit edhe në ekipet tjera që mes me qenë kërkush afër nesh, dhe më thonë na me qenë vetëmun. A i shojmë kryesi tjera shumë kompakte? A i shojmë shumë kompakte, shkojnë, vizitojnë, është kesh me thonë, po kryetarin e klubit tonin nuk e njef kërkush asë një ekipe në Kosovë. Aj nuk e qënë telefonin asë një gazetarit, asë një manifestim nuk vjen asë në Federatë Futbolet, asë në Komitet Olimpik, asë kërkush. E sa përshy e faqe nuk i duhet, të gjitha manifestimet, kom qenë une e kom marë një trener ose një futbolist e kom marë Robertin ose dikon tjetër vetëm për me qenë prezent dikush. Asë njerë s'ka ndosht marë dhe asë njeni. Thonë, kjo të rëgonë se so kanë qenë përkushtu më ta. Se unë thash, dim na probleme ka gjithkonë. Thash mas publikimit të listave, të pagesave, të lojtarve, të Vllaznimit që i kanë bo, thash përbojnë hajgare në Gjakovë dhe në vene tjera përthojnë, tha po përqato pagesa, tha argat medal fiton ma shumë. I kanë publiku pagesat ku lojtarë të Vllaznimit marrin 250 dhe den 50 euro. Janë pagesat më të ulta në ligën e Kosovës. Edhe që ato nuk janë marrë me regull, edhe janë me të bërgjë. Edhe qita futbolist, edhe one jemi kontë gatshëm, kretë mi falë ato, do më thonë, kretë ato bërgjët që ne kanë, veç klubi me hesë për para. Mirë po, na jemi kontë gjendë me sakrifiku, ata që janë kontë gjendë me sakrifiku. Një kryetari klubi që nuk vjenë në deshën mi patë Vllaznimit, nuk vjenë në Prishtinë në vje, bërë në Prishtinë është knatësi, është kryqytet, është gjithë kanë qefë më ardhë. Ose mrena, nuk dojnë mi hu pas një vikend, nuk dojnë mi hu pas një kafe, mi pi me shokë, me shenë. Dhe duhet me ardhë, me lonë mungi dishka aty, për me qenë ofër futbolistëve. Një kryetari që nuk pranon mu taku me futbolistë. Kur kemi pas problemet, jënë shku mu taku, jo nuk bon këtu në zyrë, jo lajmëroj une. Asë njëherë nuk i ka lajmëru. Kryetarë që hinë në lokal nuk përshëndetet me futbolistë. Probleme serioze jemë këto. Probleme serioze jemë këto dhe cjedhëm në situatat pala kushtë. Njerëzit na kemi hasën situatat të ndryshme edhe në klube tjera. Klube tjera ma pak, mu i me thonë, po njerëzit kanë qenë ofër të, kanë qenë për çdo ditë aty. Jënë balafaqu me probleme. Me në mëmanë sa ka qenë vështirë me punu me këta futbolist pak nashën, me gjithë me në mënyrën, me todën për mi binta. A une këtë në ju këmë thonë, këtë në djemëve. A djemë punoni ju për vetë vetën e juj, mësë punoni asë për mu, asë për klub. Punoni, ngritoni, luni, nëse luni mirë, se nëse nuk luni, nëse bojkotoni ju, nëse nuk shtërvitni, atëherë nuk ju thirë asë një klub, nuk ka kush mi ju pa. Thash, boj, do më tonë futbolist të mirë, kualitet, në t'ju lëp ekipet këtu në Kosovë. Letë mbetën në Gjakovë, letë mbetën në Gjakovë, ma i mira është të mbetën në Gjakovë, sepse nuk është letë me rritë dikende dhe me të shku diku tjetër, pas taj me t'u botyri valja dhe të tjera, por më të regoni kështu, gjithë kjo situatë tani duhet pak të shtëndoset, të mendohet për barash. Javë në ashme e keni me penë, me njëherë pas një jave tjetër do t'luot si pas gjitha gjasëve me Gjilanin. Po, Gjilani apo Flamurtari ju konvenon ma shumë se tash? Se po e lip, edhe drita po e lip një në Gjilanit. Të tjenë maksimum, nëse lullë me Gjilanit, pak të në shpaqa tifozve, besë se të tjetë shumë e mirë. Se kanë të punën e tifozve, se kanë punën me medë një. Nuk është të letë. Kryë qitetë më duke. Unë e liqin Mitrovic. Mitrovic, ma shumë. Mirë,
Genci, faleminderit shumë edhe një herë. Ju uroj shumë suksese. Edhe tjetër besoj që ndonjëherë të flasim për të mirat, ato që e presin vllazimin, që e presin futbollin gjakovar, duke mos harruar asnjëherë gjithë advistër të asaj plejade fantastike të futbollistëve, sepse meriton Gjakova të jetë. Edhe një faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit edhe për ju që na keni ofruar mundësinë për mi tregu, domethënë një anën tonë, domethënë. Ne ftuam edhe prej kryesisë, nuk e gjetëm për fat keq asnjë. Asta, Besa e arriti fitoren e saj të parë përballë Feronikelit këtë edicion, duke e shtyrë kështu maksimalisht çështjen e përcaktimit të kampionit të Kosovës për këtë sezon, në një takim që u zhvillua me prezencën e madhe të publikut dhe në një atmosferë mjaft të mirë sportive. Rëndësia e rezultatit bëri që të dyja skuadrat të jenë mjaft të kujdesshme në lojën e tyre dhe të mos japin më të mirën, sidoqë që të jetë rastet nuk munguan. Mysafirët nga Drenasi arritën që në minutën e 6 të shënojnë në këtë situatë, por goli i Gjevdet Shabanit nuk u pranua për shkak të pozitës jashtë loje. Megjithatë, Feronikeli pati edhe një rast të mirë në minutën e 22, por kësaj radhe gjuajtja e përparim Livorekës u prit nga Valmir Bytyqi në portën e Besës. Kurse Pejanët për herë të parë u treguan të rrezikshëm në minutën e 30, kur Karahoda tentoi, por Granit Kolçi u treguaj sigurt. Pjesa e parë përfundoi pa raste të tjera, kurse në të dytën skuadrat patën mundësi të tyre. Në minutën e 50, Mark Milicaj i Besës gjuajti nga distanca, por Kolçi u treguaj sigurt. Vetëm 2 minuta më vonë afër shënimit ishte edhe Feronikeli, pas gjuajtjes së Qemal Elshanit, e cila u prit nga Bytyqi. Dhe pas disa tentimesh Besa e arriti golin e avantazhit në minutën e 57, kur Fatih Karahoda shënoi këtë gol të bukur për rezultatin 1-0. Pas këtij shënimi rastet u rralluan, kurse Besa mbeti me 10 futbollistë në fushë, pasi Florent Papuçi u ndëshkua me karton të kuq dhe u përjashtua nga loja. Përkundër përjashtimit të Papuçit, Feronikeli nuk e ndoqi shumë barazimin, kurse Besa nuk pati shumë forcë për të kërkuar golin e dytë, prandaj u pajtua edhe me fitore minimale. Pam kronikën se arriti fitore Besa ndaj Feronikelit për të zhtyrë titullin e kampionit deri në xhiron e fundit, do të shohim tani vlerësimin e kontrollorit Enver Çosa dhe notat që kanë marrë treshja e gjyqtarëve në këtë takim. Kryesor ka qenë Bajram Gashi, që është notuar me notën 4. Asistentët ti kanë qenë Jakub Mësolli dhe Mirsad Çehaja, që kanë marrë notat 3.5. Një gol shumë i dyshimt janë anuluar për Feronikeli në minutën e 6 të takimit. Zoti Kosumi. Kem 3 raste, shkojmë pra më. Pikërisht është rasti i golit. Rasti i parë është rasti i golit, nëse shikohet a bën, nëse bën me lupë, të shohim kush e ka dhënë topin lojtarit të Feronikit. Mbrojtësi i Besës dhe e ka anulu Demek golin e pastër. Gol pastër. Shiko, topin e ka dhënë lojtari i çka thot rregulli? Rregulli thot gol i rregullt, nuk ka pozitë jashtë. Por në këtë rast, nëse kishte pas devim, do të ishte offside. Offside, ashtu. Por është pasimi pastër sepse ai tenton. Por unë mund prapë të them se ja, shiko rregullin. Nëse bën me kthy edhe një herë, arbitri kryesor ka dhënë shaj Muniz ka qendra, por e ka sinjalizu asistenti. Pra, e ka pranu gabimin e asistentit. Le të shikoni edhe një. Le ta ndaj notën bash. Çfarë? Shikoj. Po. Le të shkojmë pak filmi tash. Le të shkojmë pak.
Sigur. Ti, nisës ka dhënë veç është nis. Jo, unis ka, po normal se më sporen nisës më zënë. Me mor vendimin pas asistent. Po me ato siguria ti për ato. A mundet me mor vendimin pas? Gjithsesi, mundet me marr vendimin. Në fund të merr vendimin që ja miraton atij. Okej, dhe për çfarë? Rasti marr për bazë. Rasti i dytë është dosh patjetër këtu të jap një karton të verdh. Si Neymarit. Po këtu prapë se prapë Bajrami ka pasur që vetëm me vretje. Kartoni është dash të jep kartoni i verdh, se është një start më tepër se i ashpër. Mirë. Tjetër? Kartoni i kuq për rasti i tretë e kem një karton të verdh dytin dhe direkt i kuqi që është me të drejtë. I verdhi shkok i dorës, a bën me pove që është dora? Po, është dora. Mu po më duhet që pak edhe gjyksi. Jo, është dora, shifet me dorë të hapën që e mbron të hapën. Shikaj. Lojtari fundor është, ja shihet, shihet dora. Dora është. Që kjo pjesë? Po, dora e hapën. Ska lidhe dora. Dora e hapën. Ska lidhe dora. Në që, lupa, po nuk ka lidhe dora. Nuk ka lidhe dora. Po nuk o zemra dorë, mërbur. Nuk o zemra dorë. Lejohet. Shikoni, në futbol lejohet, por si pas gjitha gjasave, gjyqtari ka mendu se ka prek me dorë, sepse ishte lojtari i fundit. Pra ndaj këtu rëziku. Të mos e ndalte, atëre do të bëjë belaja. E ta shikujmë të që mas mësale eshte. Ama kartoni dytë i verdhë, sepse nuk e ka prek me dorë. Dhe këtu të ne duhet të i vjetë për balë, ose për barë vetë komisionit të shikoj gjirimin, edhe në balë gjirimit merë vlerësimin. Se ka gabu, apo jo gjyqtari që mund të gaboj. Prapë edhe në qëfë se ka gabu, kjo e ka balë dhe një gabim tjetër ma kardinal, gabimi cili për shamë me shikuste e Feroniklit. Ka pas kohë, endet në të shkohet, edhe atje. Disa gjeste, po ma shumë se i kuqi, ku ka me shku, i kuqi, s'ka ma. Po mirë, varet nëse e kanë paracit në protokoll. Mirë, shkojmë në ndeshjen Hajvalia dhe Vllaznimi. Pas një jave me shumë polemika e shumë probleme, Vllaznimi për kundër faktit që ju kthye normalitetit në funksionimin e klubit, nuk pati forcë të shmang humbjen nga Hajvalia, dhe u mposht për herë të dytë brenda 4 ditësh për të mbetur në mënyrë definitive në barazh. Ballafaqimi i zhvilluar në Kishnicë dha lojë të bukur pasi nevoja për pikë bëri që Vllaznimi të hapej në kërkim të golit, kurse Hajvalia luante pa presion dhe pa pretendime të mëdha. Sidoqoftë të jetë, përkundër një loje të tillë, në pjesën e parë nuk pati shënime, kurse duhet veçuar vetëm rastin e Drilon Nuzës së Vllaznimit, që në minutën e 42 ishte afër shënimit, por tentimin e tij e ndali shtylla. Në pjesën e dytë u vazhdua me ritëm të njëjtë dhe Vllaznimi krijoi disa raste, por nuk e arriti golin. Në anën tjetër, Hajvalia në minutën e 65 kaloi në epërsikur Genc Hamiti shënoi për 1-0. Rreth 20 minuta më vonë, përkatësisht në minutën e 84, Mergim Pevçeli i Hajvalis shënoi për të ngritur epërsinë e kësaj skuadre në 2-0. Rezultat me të cilin edhe u mbyll takimi. Vllaznimi pas kësaj humbjeje mbeti në zonën e barazhit, kurse në xhirun e fundit ka pak gjasa, por do të tentoj që të paktën të ikë pozitës së 10 dhe në barazh të ketë kundërshtar skuadrën e 4-të në ligën e parë. Si kundër që edhe komentojnë shumica e shikuesve, pa komentojnë edhe ne, madje edhe me za bukur të lartë këtu në studio, çështjen e kartonit të verë dhe të kuqë të besa. Të shojmë edhe njërë nëse është e mundshme, sepse thuët se futbolisti i ndeshkuar ma herët nuk ka pas karton të verë dhe që gjyqtari kësaj ndeshje është habitur dhe i ka dhënë të kuqin. E tani, vjen dilema. Ka të reguar të verdin dhe me pas taj të kuqin drejt për drejt, apo qka ka ndodhër? Cilat janë informacionet? Informacionet është
ai që sjell futbolisti Besës Kastriot Regja, thot që ka lexuar protokollin dhe në protokoll shkruhet që ka qenë kartoni dytë i verdh, jo i kuqit direkt. Por thot se Florent Papuçi nuk ka pas karton të verdh më herët fare, edhe gjyqtari ka gabuar ose është habit, më thjesht e ka treguar i verdh, më pas e ka nxjerrë kuqin kurse në protokoll shkruhet se ka qenë i verdhi i dytë, jo i kuqit direkt. Këtë po e thot Kastriot Regja. Atëherë, çka shkruhet protokoll i dytë, ai do të pushoj. Bazë të asaj që thot... Po nëse s'ka pas verdh ma herët, atëherë çka bëhet? Nëse shkruan protokoll, ku ka kontrollin, ku ka delegatin, tash u matej për i besej protokollit se sa Kastriot Regja. Unë kam bisedu para ndeshës, para se me hyrë në montim, kam bisedu që ka thonë kartonin e dytë verdh, prapë e këmë në të kushin. Ka pas një karton të verdh. Bazë fjalëve të gjyqtarit. Po mirë të shikojnë tash Kastriot i thot nuk ka pas. Regja futbollisti besa thot se nuk ka pas. Prandaj unë po them, jam i thëtari asaj ti besoj më shumë protokollit se sa Çose është protokolli aty, protokolli çka është? Po mundet prapë edhe me anë të incizimit, prapë me vërtetuar, ka pas karton ajo. Po sigurisht që ta kontrollojnë gjithë ndeshjen. Se e kanë incizimin komplet dhe shohin ka pas karton. Nga ndeshja Ajvalia dhe Vllaznimi nuk ka raste kontestuese, por gjyqtarët janë vlerësuar nga Feris Parllaku 3 gjysmë, 4 dhe 3 e gjysmë, Jak Murata i Muhadri dhe Rama. Me çështë këtu nuk ka offside. Do të ishim rikthyer në javën e mahershme për ta kuptuar edhe një herë sepse aty kemi pasur një devijim javën e kaluar. Java 30 pak para saksi, para dy xhirosh. Për sot një javë po flasim, po e harrojnë të mesjavës. Kemi pasur një pasaksi rreth penaltis se Ajvalia Prishtina. Ai po në ndeshjen Ajvalia Prishtina ishte për Prishtinën. Tani ndiqeni me vëmendje. Nuk ka ndërprerje reaksionit siç kemi thënë javën e kaluar. Qose pak me kjo është penalti. Në bazë të asoj që na javën e kaluar nuk e kena pas këtë incizim, por vetëm reportazh, sepse te kishim këto me siguri që kërkoj. Për atë kena thënë që edhe javën e ardhshme do. Në bazë kësaj që po shifet nuk ka pozitë jashtë lojë dhe penaltia ekziston. Ku ka emer topin pas rivalës nga këndi, kështu që pozicioni jashtë lojë nuk ka. Mirë shumë. Prandaj edhe kërkuam ta sqarojmë, sepse nuk ishim të sakt. Javën në kaluar. Agim, ndërkohë ka reaguar edhe gjyqtari Bajram Gashi edhe thot që futbolisti i Besës ka pas dy karton të verdhë. Mirde, tani Kastrioti thot, kështu, këj thot, kështu, unë thash i besoj atja, fundit, të gjitha ne këto që po i flasim, edhe rezultatet nuk kanë sonë të zyrtari pa i verifiku komisioni për kacë. Po pra, shkojmë në ndeshin Prishtina dhe Drenica fitore e skuadrës Mysafire. Pasi ka humbur edhe matematikisht gjasat për titull, Prishtina duket se nuk ka shumë interes për zirot e fundit të Raiffeisen Superligës dhe kësisoj pësoj sërish për katësisht humbje në tret radhazi, pasi në gjiron e 32 unë poshtë nga Drenica në shtëpi, duke humbur për herë të parë pas një kohë shumë të gjatë dy takime radhazin në krye qytet. Që në minutat e parë të takimit, Drenica e cila kishtë nevoj më të madhe për pik, u shfaq ekip më i qartë në loj, më ambicje dhe më i vendosur për të ndjekur fitoren. Golin e përsis Drenica e arriti shpejt, përkatësisht në minutën e 4-të, kur shënoj i riu Kastriot Mehmeti për 0-0. Në anën tjetër, Prishtina reagoj dhe e tentoj barazimi në minutën e 14-të, kur Gentrit Begolli gjuajti bukur nga ndërprerja, por Sadiku priti. Për kunder disa rasteve të Drenicës, pjesa e parë mbyll pa shënime tjera. Në periudën e 2 të lojës, Drenica duke e kënaqur me e përsin minimale, kurse Prishtina jo forte interesuar dhe e vendosur për të ndjekur parazimin. Si do që të jetë, në finisht të takimit, Drenica arriti të shënoj edhe njerë për të bërë më bindës e fitoren e saj. Në minutën e 89, sulmuesi i huazuar nga Prishtina, Dren Gashi, shënoj për të vendosur rezultatin përfundimtar, Prishtina 0, Drenica 2. Me këtë fitore, Drenica edhe matematikisht i ka ikur edhe barazhit dhe e ka siguruar qëndrimin në elitë. Mirë, për tani ndërkohë vinë informacione tjera. Çka thot Peja, Bajram?
Tash, prej një tifozit Besës, duhet tjetë me siguri, thët që kardon të verë maherët ka pas papuqi, po jo Fiorenti, por Pisniku. Edhe këtu është ngatru gjyqtari, i ka ngatru dy vëllezrit papuqi. Me që të atë gjyqtari, maherët reagoj dhe tha që Fiorenti ka pas kardon të verë. Tash, cili prej papuqve ka pas, mbetet në uvër të tu. Cilat ishin vlerësimet e zënëlqoret në ndeshin Prishtina-Drinica? Do të shohim pra vlerësimet. Fatmir Tahiri ka manotën 3.5, Albana Jupi po ashtu 3.5, edhe Gzim Emeti i 4 i ka qenë Selim Isufi, kurse kontrolor, thamë Zenel Qoraj. Rastet kontestuese? Edhe të kemë dy raste. Rasti parë është që lojtarët kanë lytë momentin e kanë lytë pozitë jashtë, edhe pa është pozitë e regullë, shifët kjarë që mbajnë lojtarët, dy lojtarët të Prishtinës. Se ka pa këtë lojtari mrapa që e ka për para. Pa këthem portieri mërba. Portieri reagon mirë dy herë. Pa këthem portieri atë nuk ka dhullë. Pa kemë rastin e dytë. Pozit jo e regull offside. Shifët mirë dhani atë open që se bën me ndalë. Për shka lidhe me offside? Ska lidhe me offside? Offside. Offside është ta, kokur më të avancuar. E ka... Trupi që ka ma përpara. Osh pozit... Një hap përpara... Jo, e rekord. Pozit offside. Qo për t'in qënë tupin, që? A mund në vashtoj pak kamera, po mirë. Jo, një manë qëshë, një makë nej, ma mirë. Një po kam gulli. Kandi është i keq pak. E ka edhe kam, më pak e shirytë. E pa tash, shikoj e këtu. Edhe pak shkon këtu. E pa, nëse jo në atere bravo. E ka pas pamin shumë mirë. Nga njerë jam precisa, kemë nga njerë gaboj shumë. Po, mirë shumë. Së ku javën e kalumë që kanë qenë gabimet mlaje shumë. Po, ikim në ndeshin tjetër, Trepqa dhe Ferizaj. Trepqa shënon fitore dhe ndatë me fitore. Kohë që Trepqa dhe Ferizaj kanë humbur shpresat për të garuar në Super League edhe edicionin e ardhshëm, dhe në shumicën e takimeve të fundit kanë hyrë vetëm sa për të respektuar garën, ashtu si që ishte edhe përballja e tyre e kësaj gjiroje. Dhe një ndeshje e tillë shërbeu që Trepqa të arrijë fitoren e parë e me shumë gjasë edhe të vetmën në këtë pranverë të Super League-s, pasi deri tash maksimumi që kishte marrë ishte një barazim me Vllaznimin. Në pjesën e parë nuk pati shumë raste dhe nga rastet e pakta Trepqa arriti që në minutën e 43 të kalojnë e përsi me shënimin e Selmanit. Ferizaj nuk pati forcë, por as motive cilësi për të kërkuar barazimin në pjesën e dytë. Kurse Vendasit në takimin e fundit në Super League në stadiumin e tyre, arritën që në minutën e 79 të shënojnë edhe njëherë. Autori i golit të dytë për Trepqën ishte Balia, që me këtë shënim e vendosi rezultatin përfundimtar. Trepqa 2, Ferizaj 0. I Barzat dhe notat të gjyqtarëve janë të njëjta, janë 3 për të 3 gjyqtarë për Gamës Shalën, Qërimi Jakupin dhe Kujtim Bajramin. Gjyqtari 4 ka qenë Hajriz Hajdari. Çfarë raste ka nga ky takim? Kemi 3 raste. Rasti i parë, çose bën me kthye edhe herë dhanin e topit vetëm. Edhe pak. Lësho edhe pak. Lësho edhe pak, ai hiri rana. Olë shifet që është pozit. Pozit jashtu e. Pozit jashtu e. Maj avancum, se përse nëse... Osh maj avancum, shifet, momenti e ndesë s'ka fillu, nga poj, është pozit jashtu e. Në vija t'i bazohem edhe po shije që është i avancum. Tu e kina marrë për hirtë të edhe tisa kolegëve kontakte që këtu nuk ka penalti. Osh një mërë, dy barë. Kontakt shumë i letë, dhe të dhe... Ta është edhe rasti 3, anullohet goli 3 i Trepqës. Këtu nuk ka pozitja shlojë dhe... Dhe të këthejt, lëthejt marë taj pasimi të ekritarin të djastë. Para prakesht edhe pak, këtu. Atërë e mënë këllonë në majtë, a? Këj poshtë e mënë lejtarin atje. E mënë lejtari i... Lëtë të vazhdojmë të ashtë filmi se është aksion i bukur që përfundon me goli, por anullohet.
ka shkuar poshtë. Pozite rregull, e anulon golin gabimi. Ka shkuar dëm si goli i bukur i Trepsit, aksion i mirë. Mirë, vazhdojmë matutje, shkojmë në ndeshjen Kosova e Vushtrisë dhe Drita. Milot Rashica në takimin e tij të fundit në Vushtrim me skuadrën e Kosovës tregoi pse është një prej futbollistëve të rrall që nga elita e futbollit ton ka arritur të transferohet në një ligë të nivelit të lartë europian, përkatësisht të skuadra e Vitesës në Holandë. Rashica shënoi hetrek në ndeshjen përshëndetëse me publikun Vushtrias përballë Dritës, e cila përkundër faktit se pati nevojë për të paktën një pikë, nuk arriti të rezistojë Kosovës, skuadër që është kampionja aktuale. Pas disa rasteve të pashfrytzuara nga të dyja skuadrat, finishi i pjesës së parë solli edhe golin e parë. Kosova arriti të kalojë nëpërsi në minutën e 37 me shënimin e Rashicës. Pjesa e parë u mbyll pa gola të tjerë. Në 45 minutat e dytë, të dyja skuadrat luanin qetë dhe pa shumë ngarkesë, dhe deri në 10 minutat e fundit nuk pati shënime tjera. Në minutën e 80, Milot Rashica me shënimin e dytë personal e ngriti në 2-0 e përsinë e Kosovës. Kurse, vetëm 3 minuta më vonë, Rashica e kompletoi hetrikun e tij dhe me këtë shënim edhe e vendosi rezultatin përfundimtar. Kosova 3, Drita 0. Për Kosovën kjo ishte fitoria 13 deri tash, kurse Dritës i duhet fitoria në takimin e fundit se vendas përballë Trepsës 89 për të ikur përballës me rivalin lokal Gjilanin në takimin e barazhit. Po më shfaqen fantastike të Milot Rashicës dhe Duart Trokitit që mori nga publiku në Vushtri. Kontrollon e vërllafaqimin ndërmjet Kosovës dhe Dritës ka qenë Adil Sopi që ka notuar me notën 3.5 të tre gjyqtarët, pra Mentor Baliun si kryesor, Safet Berishën dhe Fatmira Brashin si asistent të tij, kurse gjyqtari 4 ka qenë Besfort Kosumi. A ka rast nga ndeshje? Nuk kemi asnjë rast. S'kemi. Do të ska asnjë rast nga ky takim. Mirë, atëherë shkojmë në ndeshjen e fundit Trepsi 89 dhe Istogu. Istogu arriti fitoren më të rëndësishme të këtij edicioni, atë që edhe matematikisht i asiguroi mbetjen e elitës dhe për herë të parë prej pavarësimit të futbollit ton, Istogu do të jetë dy edicione rradha si pjesë e Superligës. Kjo u arrit pas fitores ndaj Trepsës 89 në takimin e zhvilluar në Mitrovicë. Përkundër nevojës së Istogut për fitore ishte Trepsi 89 që e nisi më mirë takimin dhe kaloi në përsiçje në minutën e 3 me golin e Blerand Kurtishajt. Mirpo mysafirët reaguan shpejt. Në minutën e 10, Granit Tarifa i shënoi për Nimene. I njëjti futbollist, vetëm 2 minuta më vonë, e arriti edhe golin e dytë për Istogun, duke i dhënë kësaj skuadre avantazhin 1-2. Në periudhën e dytë të lojës, skuadrat kryesisht luajtën më qetë, mirë po të dyja shënuan nga një gol. Ibrahim Peci, 89-shit, shënoi në minutën e 75 për të barazuar rezultatin në Nimene. Megjithatë, vetëm 5 minuta më vonë, Istogu e arriti edhe shënimin e tretë që i asiguroi fitoren kur Suad Zaleagic realizoi për 2-3. Rezultat që doli të jetë përfundimtar. Fitore pak befasuese, por shumë e rëndësishme për Istogun që në këtë mënyrë i iku edhe barazhit. Kontrollor ka qenë Beshir Hoxha, kurse notat e gjyqtarëve janë këto: Tefik Maloku 3.5, Latifi 3.5, Devisa Kermiati po ashtu 3.5, i katërt i ka qenë Genc Nuza. Tu e ka raste kundërshtuese? Kemë 4 raste. Rasti parë ku lojtari ka lënë penalti, nuk ka. Është penalti, nuk ka pas kontakt. Por e dim që Berati është i njohur për këtë punë.
nuk ka penalti. Me drejt, Elshon të vazhdo në loja. Shkojmë rasin e dytë. Është anullu. O, shkjo. Jo, në kërës anullu, boli është pranu. Jo, shkojmë një për pasimin me kokë, ta është këtu. Ka protesta për pozicion e është loje. Për lojtarin e Istoku që është në golin e barazimit. Goli i rregullt se e mban lojtari me i Trepçës të bardh. Në fillim. Shifët mirë që e mban lojtari i Trepçës, pra është goli i rregullt. Është një rast kontestues ku ka qenë penalti por referi nuk e ka referu. Jo, shikoj e këto. Qofse bën me kthy edhe një herë. Dhe të përdorat edhe lupa nëse është e mundshme. Duke se dora shumë e hapur. Baza saj që shihet është penalti, sepse me dorë e ka 16 mrena 16 metë, pra është penalti, por... Edhe pamin të mire ka pas referi se i hapur ka qenë vitari. Dhe shkon këtu filmi. Brenda është. Është penalti, nuk e ka referu... Po karton, a ka aty të kuq? Jo, nuk ka karton të kuq. Penalti edhe një karton i verë për shkak të lujtës me dorë. Edhe kjo rast i fundit? Edhe rast i fundit... Këtu është që nuk ka pozitja, është loja është... Dhe tëtë goli dytit të atë mund që të ka qenë i regullt. I regullt. Aja penalti që di si nuk është pa. Prap lojtari e manë... Po, Istokut. Lojtë Istokut. Kjo është e tëra. Mirë shumë. Pa delë që me gjithate hit tjetë goli anulluar i Feronikelit. Pa tjetë si posë, pëse në fund fundit nëse gjërat komplikohet... Qëka ndikon kjo të komisionit, për kërës? Po në qofë se veç që ndikon të një gol, normal që duhet të shkon zbritët nota, komisionit delegatit, më varë të ashtë qështë... Dantohet, Feronikelit. A është ndikim direkt në rezultat? A është ndikim në rezultat, 1-0, është ndikim në rezultat, qështë ashtë. Mirë, unë ju falenderoj. Por të e ditë që na dhe këse lojë kanë vazhdu dhe janë kryu me 1-0 edhe me penaltia, ndështë që s'kanë egzituish, po... Kjo është marrë me penaltia, se ta nuk lëgën goli. Duhet mirët parasysh, për shamëllë edhe referi, kontrolori. Mirë, unë ju falenderoj që të pjesë e emisionit, të ndërrua shikus një dhe të liroj më safirët, kurse unë vazhdoj me komunikimin e informacioneve dhe tjera, do të shojmë edhe listin e realizatorve pas javës së 32 në Super Ligë, të shojmë sa tje cilja është gara për golashënusin e parë, Ljabinot Osmani ka 16 gola, është i Prishtinës, me 15 është Mark Milica për të vazhduar Lushtaku, pas taj Kurtishaj, Regja, Malici, Karahoda, Guraziu dhe Zeneli që për mbyllë këte top 9. Në jave në arshme, Vllaznimi Besa, Istoku Ajvalia, Ferizaj Kosova, Feronikeli Prishtina, Drita Trepqa të të nënë Drenica dhe Trepqa. Pra gjitha ndeshët e tjera, pos dy janë në qendrët e vëmendjes. Feronikeli Prishtina para se gjithash dhe natyrisht Vllaznimi e Besa. Në ligën e parë, po afrohet edhe atje fundi, kam betur edhe një javë për të përfunduar kampionati, Liria Flamurtari 4-0, Fush Kosova Rahoveci 3-0, Lapi Kosova e Prishtines 5-1, Deçani Balkani 2-0, Gjilani Rami Sadiku 0-0, Dykoriku Ulpiana 3-0, Lepenci Keku 5-3, Duga Gjini Vllaznimi 3-2. E tani është interesant tabela klasifikimit. Lapit dhe Liria të sigur të kthehen në Super Ligë. Gjilani, Flamurtari, por, shikojnë edhe Fush Kosovën, sepse është edhe një ndeshje për të zhvilluar dhe atëherë në rast se Flamurtari humb Fush Kosova fiton dhe bën baraz, do të jetë në baraz Fush Kosova jo Flamurtari, si që thashë. Si që... 49 me 46. 49 me 46, është edhe një ndeshje. Agim, edhe këtu do të blenjë rezultatet e drejt për drejt, a duhet shojmë ndeshjet shojmë Flamurtarit edhe Fush Kosovës. Po, ju thashe në përparësi është Fush Kosova. Ju mund tjetë Flamurtarit, në fakt nëse visë të gjej ndeshjet, në cilën gjiru kanë luajtur ndërmjet tyre. Mirë, si do qofte edhe këtu gara është e hapur për barash, do tjetë Flamurtari apo Fush Kosova, do të marim vesh jave në fund, nuk do të spekulojë matutje, po e shirin e pozitën e 6 është Dykoriku, për të vazhduar Duga Gjini Keku, Rahoveci Ramisadiku Vllaznia, Balkani, tani vjen Kosova e Prishtines, Deçani, edhe këtu është problem se kush do tjetë në barash, a do tjetë Balkani, Kosova e Prishtines,
apo Deçani, Lepenci dhe Ulpiana janë në ligën e dytë prej vitit e ardhshëm. Të nderuar shikues, tani ju shpjegojmë për disa momente në kremten të cilën e pati këto ditë klubi futbollistik Llapi që rikthehet në Superligë. 29 ndeshje dhe nga ato 22 fitore e vetëm një humbje, më mirë se kaq vështirë se ishte e mundshme të bëj, dhe një rezultat i tillë normal që garanton sukses. Prandaj Llapi, klubi që arriti një rezultat të tillë në ligën e parë të shtunën pati fest, duke e arritur titullin e kampionit dhe promovimin në Superligë. Në takimin e fundit në ligën e parë para tifozëve të vet, Llapi ishte përballë Kosovës së Prishtinës, që befasisht arriti të kalonte tonë e përsi në minutën e 5 me shënimin e Egzon Krasniqit. Mirë po, vetëm disa sekonda më vonë, Edon Zeqiri vendasve realizoi për të barazuar për 1-1. Llapi, përkrahur nga publiku, vazhdoi të luajë më mirë dhe në minutën e 32 meriton Mehmetin nga penaltia shënoi për 2-1. Rezultat në të cilin u mbyll pjesa e parë. Në periudhën e dytë të lojës vendasit shënuan edhe 3 herë. Në minutën e 53, Edon Zeqiri me golin e dytë personal realizoi për 3-1. Në minutën e 70, Llapi e arriti edhe golin e 4 të cilin e shënoi Namani. Kurse 5 minuta më vonë, Edon Zeqiri realizoi për hat-trick dhe për rezultatin përfundimtar. Llapi 5, Kosova 1. Pas takimit, nënkryetari i Federatës Agim Ademi dhe këshilltari për sport në Ministrinë e Sportit Muharrem Zahiti dorëzuan medaljet për futbollistët kampion të ligës së parë, ata të Llapit. Më pas, kryetari i Federatës Fadil Vokri dorëzoi kupën kapitenit të kësaj skuadreje Benjamin Eminit për të lënë vendin festës dhe një programit të parapar festiv. Drejtori i klubit Llapi në gjatë Dumnica foli për vështërsitë që e kanë përshkruar skuadrën gjatë tërë sezonit dhe për pritjet të mëdha në Superligë, ndonse problemi kryesor tha se do të jetë infrastruktura. Këtë kampionatin 2014-2015 i hime në vetë më hem pak ma serios, ma bens, ma se dhe qëllimi qartë i joni ka qenë qysh prej gjiro së parë dherën gjiro në fundi që do shkojmë në Suarek, shkojna lujtë futbal, shkojna përfitore dhe si organizimi t'il, si karakter a on sportivi t'il, qysh para 4 gjirove këna siguru inkuadrimi Superligë, kurse javën e kaluar edhe matematikisht e këna siguru titullin e kampionit në ligën e parë. Definitiv, kjo stadion ma nuk u plëtson kushtat as minimale për mbajtjen e garave dhe ne këna ma në shkesë për Federatës Futbol që nuk i plëtson kushtat as minimale, kështu, tash mbetet me organet komunale, mbetet me Ministrinë e Kulturës, Gjësit Qeverinë, që na shpresojmë edhe besojmë që do të na dohen mjetë edhe qysh me njerë pas përfundimin kampionatit fillojmë me punë të vrodhshme që të diskokojmë stadionin dhe të bëjmë stadion ashtu si i kanë tirat klube. Llapi ndeshën për shëndetëse në ligën e parë do të zhvillojë në gjiron e fundit për ballë Ballkanit. Pra vjen edhe Llapi, ne thamë diçka për flamurtare, me gjithatë nuk dolen se si e thamë. Në fakt, flamurtari ka përparësi më të madhe se sa Kosova dhe faktikisht vetë sa e ka siguruar pozitën e katërt për gatësirës barazhin, sepse në ndeshjet e drejtë për drejta e kanë poshtur edhe në ndeshjen e parë në xhirën e dytë në Fush Kosovë me rezultat 1-2, edhe në ndeshjen e xhirës së 16 në Prishtinë e ka mundur me rezultat 2-0, vetëm ta gjejmë edhe xhirën e 16. Po mirë, nuk kemi nevojë ta konfirmojmë kur e dim të gjithë se ka ndodhur ashtu. Po, në fakt xhiroja 16 apo 17 duhet të jetë. Në fakt, flamurtari Fush Kosova 2-0. Me futbol do të merrem edhe javën e ardhshme. Javën e ardhshme çka do të kemi? Do të kemi kampionin, sipas gjithë gjasave. E skuadrës kampionit. Fenerbahçe tani është ftuar Fenerbahçe. Pse është ftuar Fenerbahçe para tjerëve? Sepse ka gjasa dukshëm më të mëdha. Po. Do ka gjasa dukshëm më të mëdha. Profilin e skuadrës kampione dhe do të shkojmë një hap tutje, do të zgjedhim 11-shën më të mirë të edicionit 2014-15, do të thotë ndeshjeve që nga gushti deri në qershor faktikisht i vjet tani. Sipas pozicioneve, do të thotë prej portierit deri te 11-sha më e mirë, do të zgjedhim lojtarin më të mirë, do të zgjedhim portierin më të mirë dhe futbollistin më perspektiv të Superligës. Por Obiliçi nëse nuk e kthen futbollin në elitë, po e kthen handbollin. Edhe atë handbollin e famshëm. Këto ditë po pra, Andin Rashica. Edhe pse në mes në dy termocentraleve, ekipet në qytetin e Kastriotit po mundohen që të mbajnë gjallë aktivitetet e tyre. Në vitet e pas luftës, të gjitha ekipet e qytetit mbanin emrin e Korporatës Energjetike të Kosovës që financonte me pak mjete sa për të ekzistuar.
Njëra ndër to ishte edhe klubi i handbollit të vajzave, e cila pas 9 vitesh tani rikthehet në Superligë duke pasur një rrugëtim mjaft të vështirë. Po me thënë drejtën nuk ka qenë edhe lehtë, pasi që kushtet në ekipin tonë nuk janë as të mira, por duke u falendëruar stafit kryetarit të komunës dhe drejtoreshës për sport dhe rinj fitore Hashanit, kështu që ja kemi dalë që të komponohemi të gjithë së bashku, prandaj edhe suksesi nuk ka munguar. Për shumë vite, klubi handbollit të femrave e meshkujve, por edhe klube tjera të basketbollit dhe volejbollit, nuk kanë pasur palestër adekuate për të zhvilluar stërvitjet dhe ndeshjet kampionale. Vajzat e Kekut për 14 vite ndeshjet e tyre si vendas i kanë zhvilluar në ambient të hapur dhe në fushë të betonit. Por tani kanë palestrën e tyre, e cila me ndihmën e komunës që ka shpituar procesin e ndërtimit, mund të kenë një stërvitje normale, por ende nuk janë adaptuar me faktin se shumicën e ndeshjeve si vendas ju duket sikur janë mysafir. Zakonisht tash lojt i lujna me shumë me emocionet të mëdhaja, për dhe që kemi, që 15 vite kemi hjek, që si thojnë, shumë kemi hjek, tash po na ndoke si andër, po na ndoke si kur me lume zakonisht mysafir. Kështu që ende është palestra jona, e në sportisa, po ende po na ndoke si andër. Por për sëri, për thëmë, duke falenderuar kryetarin e komunës na ka shpejtu e në qimi palestrës, kështu që tash kushtet janë më të mira, shumë më të mira se që kanë qenë përpara. Palestra na ka ndihmuar shumë, kushtet janë shumë më të mira sa kur kemi ushtruar jashtë dhe kemi luajtur lojt jashtë palestrës në beton. Këtu në palestrë është shumë më mirë, kushtet janë shumë më të mira. Edhe pse mban emrin e Kekut, klubi i handbollit të vajzave nga qyteti i Kastriotit nuk ka pas asnjë ndihmë nga Korporata Energjetike e Kosovës. Mirë po për këtë klub, është privilegj që të kenë këtë emër dhe në vitin e ardhshëm presin ndihmë nga kjo korporat. Keku, si gjigant, është privilegj të mbajnë emrin e Kekut, por Keku me të vërtet nuk ka ndihmu vitin 2004-2005, kur kemi pas edhe kontratën me Kekun, por kontratat në është shkëputë, tash momentalisht nuk në ndihmon as neve, as sportin përgjithsi në komunën tonë. Tani ekipi nuk i kanë dalur stërvitjet dhe po punon intenzivisht me gjeneratat e reja dhe ende jetojnë me shpresën që do kenë ndihmë nga organet përgjegjëse për sport në Kastriot, si nga komuna, po ashtu edhe nga Keku. Synimet e tyre janë që për vitin tjetër të krijojnë një skuadër që të mbesin në mes të tabeles, por a do realizohet, mbetet të shihet. Po me disa përforcime eventuale, mendojmë që ato nga veni 6-7, por kemi mja vështirë pasi që mjetët materiale në mungojnë, por në më bënë shpresa që organet komunale dhe ndonjë sponsorët do të në afrohet, të shtu që do t'ja dalë. Si kur dini me tani, komuna në ka ndimu gjithmonë, falenderojnë shumë kryetorin e komunës Gjafer Gashin dhe drejtoreshën e rinis kulturës dhe sportit, presin nga ta që tash në Superligë të në ndimujnë edhe më shumë. Po mungojnë një, Një prej ligave me ndonë, Italia. Prej protagonistëve. A, Andini. Andini, mirë. E, duke përshëndetur Andini Rashicin, përshëndesim edhe gjithë shikuesit tanë, të cilët nga qëndruar në dësonë të besnik dhe kësisoj përmbyllim edhe një javë që une që e shumë të sukses me jo vetë në futbolin në Kosovës, ose sportin në Kosovës, por edhe ku do tjetër, ta në vinë njarët e tjera të cilat që me interes, të cilat do të kapjojnë, po thuj i handbollit në vendet zhvillim, që gjithse si mbatë për herë parë dhe do tjetë interesant aqë më tepër për shpinë tonë mediale, pas taj vjen lojrat verore në Baku, ku do të marim pjesë për herë parë zërtajsh për fasusit e Kosovës, të cilët do të rangonë edhe për lojrat e arshme olimpike në Brazil e kështu më randë. Handboll kje vendet zhvillim është vendet zhvillim në handboll. Në handboll, jo për fizipse në Kanadaja, Britania, ma dhe vendet shumë zhvilluara. Por, gjitha këto dhe materialet e tjera, gjithmonë mos e harroni, Radio Televizion 21 ju pret atje me informacione jo vetëm të sportit. Miru pafshim. Përshëndetje.